Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban duhet jap sqarime mbi vendimin për azilin politik për ish kryeministrin e Maqedonisë Nikola Gruevski. Komisioneri Europian për zgjerim Johannes Hahn theksoi se pres shpjegime nga Budapesti zyrtar. Nëse konfirmohet, un pres një shpjegim të mirë të motiveve nga Viktor Orban. Shteti së drejtës mbetet një parim thelbësor për vendet anëtare dhe vendet kandidate. Është e rëndësishme për besueshmërinë e Europës. Është befasuese që Hungaria mbështet në arsimin në BE të Maqedonisë, por pa e konsideruar atë një vend të sigurt. Ndërkohë edhe ministri i jashtëm Maqedonas Nikola Dimitrov deklaroi se dhënia e azilit për Gruevskin, e dënuar për korrupsion, është një minus i madh për Hungarinë. Sipas tij, ish kryeministri përballet me 4 akuza dhe arsyetimet për gjykim selektive me prapavi politike nuk janë të vërteta, pasi të gjitha proceset gjyqësore kanë qenë të monitoruara nga OSBE e përfaqësuesit e BE-s. Një ditë më parë, Gruevski shkroi në Facebook se Hungaria, si fond anëtar i BE-s dhe NATO-s, ju përgjigj pozitivisht kërkesës për azil për shkak të ndjekjes politike në Maqedoni. Por qeveria në Shkup reagoi duke hedhur poshtë pretendimet e ish kryeministrit dhe kërkoi ekstradimin sa më të shpejtë të tij.